Po e nisim vitin me energji shumë të mirë, pasi që musafirit tim të sotëm nuk i duhet shumë edhe me na bo me qesh. Ja ka nis këtë prej do kuklave që na i ka pru mixha në aso kohë, në dhejtat. Edhe që ato kukla mas ne kena kriju na lojna teatër, teatrin e kuklave në shpi. Loj, ama çdo loj që e kemi bo në aso kohë, ne kum transformu, e kum bo ndryshe. Ke aktrimi që e ke mendu ti? Si trajner dhe si aktor të vynë qëto aftësit, e buta aftësit njerëzore. E jekum projektorin, se kur vike projektorin trajnime, duke me nalë dritën. Projektori. Kur vjen drita, bjen energjia, njerëzja vinë pak, ja nisin pak me flajt. Ti mendon që mundën me kalu? Po, që që kam po prej hulumtimit, janë dy sene kryesore, është besimi, stërbesimi në një gjo kena me mrri.